Polifonia do të shoqëroj fundjavat në pazarin karakteristik të Gjirokastrës gjatë gjithë muajt gusht. Eventi ISO mbi kaldrëm startojmë mbrëmjen e së premtes me performancën e mjeshtrit të ISO polifonist Roland Çenko dhe një grup vajzash gjirokastrite. Jemi të parët që çelëm aktivitetin në ISO në kaldrëm, edhe jemi shumë krenar, edhe unë për vete time jam shumë i gëzuar që jam me këto tre vijet këtu, edhe më vjen mirë që sot të tregojmë vlerat tona të këtij qyteti. Kam që në moshën 10 vjeçare që merre me polifoni, nisi si diçka e vogël, një grup shumë i vogël polifonik, ku kisha rolin e Marsës, dhe në nënbikëqyrjen e profesore Roland Çenkos dhe mësueses time Evi Pasko, me kalimin e kohës kam marrë pjesë në aktivitete të ndryshme brenda shkollës por edhe jashtë. Jam 8 vjeç dhe më pëlqen shumë kënga popullore. Kam një vit që e kam filluar. Eventi synon promovimin e vlerave të këngës polifonike dhe thithjen e turistëve, ndërsa kalendari artistik do të jetë mjaft i larmishëm gjatë këtij muaji. Kemi shumë aktivitete, të cilat janë siç janë mirë aktorët e mirënjohur të humorit. Gjithashtu do kemi edhe artistë të njohur të këngës. Qytetari gjithashtu dhe kinemaja do jetë shumë aktive duke dhënë një javë të tërë plot filma. Ju mi presim në Gjirokastër, e jani. Përveç e traditës, kulturës, keni dhe argëtim. Pjesë e edicionit të 4-të të ISO mbi kaldrëm do të jenë grupet polifonike të Zhulatit, Mashkullorës dhe Ergjëria. Artistët popullor do të shpalosin vlerat më të spikatura të kësaj pasurie të UNESCO-s përmes një repertori të përzgjedhur.